Kishinjev të Moldavisë ndodhet gazetari ynë Erion Todhe, të cilin e kemi drejt për drejt. Erion, të përshëndes, kur do zhvillohet seanca stërvitore e lojtarëve të kombëtarës tonë? Un sa po kam rritur në Kishinjev, kam ardhur direkt nga aeroporti, madje edhe valizhet i kam me vete direkt në stadium. Seanca stërvitore do edhe pak minuta për të filluar, por më përpara do kemi fjalën e fundit të trajnerit dhe të kapitenit Gjimshiti në konferencën e zakonshme për shtyt për para ndeshjes, për të kuptuar se si është atmosfera, si është situata, si është mentaliteti në këto orë të fundit dhe më pas do të shohim se si do të jetë gjendja e futbollistëve në seancën e fundit zyrtare. Ato pak minuta që do të na lejohet që të qëndrojmë, pasi sikurse dihet në momentet e fundit mund të bëj trajneri ndonjë ndryshim, ndonjë përcaktim të mundshëm për formacionin, ndonjë ndryshim të mundshëm të formacionit, kështu që do të kuptojmë më vonë se si do të jetë edhe gjendja fizike e futbolistëve. Por atmosfera Erion te kampi Kuqezi si paraqitet, kanë besim ata për një rezultat pozitiv? Sigurisht, sigurisht, kam besimi, kanë ardhur përfitore shumë, kanë ardhur në fakt për të kualifikuar për ta nisur festën që në stadiumin Zimbru, këtu nesër, në orën rreth orës 20 të mbrëmjes, kur do tjetë edhe përfundimi i ndeshjes, e më pas për ta vijuar në kryeqytetin ton në Tiranë. Kështu që ata janë të gjithë të karikuar, janë të gjithë të emocionuar me zi presin që të, me zi kanë pritur gjithë të ditë që të vinë të luajnë këtë ndeshje të para fundit, por që për ta do të jetë një finale e radhës, shpresojnë, besojnë dhe do të luajnë me mendimin për të kualifikuar, për ta siguruar Gjermani 2024 që nesër. Erion, a dihet se cilët lojtarë do të hedhë në fush treneri Silvinho? Sikur se thash, ende ka dyshime, sigurisht që formacioni fitues nuk ndryshohet, në këtë kuptim do tjetë pothuajse i njëjtë formacion në raport me ndeshjen e fundit që kemi luajtur në Shqipëri me Çekin, kështu që mund tjetë i njëjtë formacion, gjithsesi nuk përjashtohet mundësia që të ketë edhe ndonjë ndryshim të mundshëm. Erion, falenderoj për informacionin që përcolle në këtë komunikim të drejtë për drejtë.